Qa duke punu me një vend të punës, ku erdhë një mysafir dhe në soli disa molla, dhe une e hungra mollën me disa prej kolegëve tjere dhe drejtoresha kishë marrë vendim me më largu për punës pëse hungra mollën. Ishte një vendim shumë qesharak, nuk më isha me besu. Vetëm për ta kuptuar pak, natyra e punës, cila ishte? Videografika, se unë punoja në televizion. Diçka backstage, pa lidhje? Në regji, më brenda në regji, po ishte si regull që të mos hanim ushqim aty më brenda. Edhe është kë regull në fakt? Është regulli. Jam zonë edhe unë për një shisha ujë. Po ti pas ke pështu. Po nuk i ka nga puna. Pastaj, unë u inspirova me mollën edhe ashtu, gjithë shka që bëja, doja të bëja me mollën, hyra në internet edhe pashë që molla ka shumë referencat mira shkencore, pastaj më ra rasi me e taku Rudinën me një workshop edhe Rudina është historiane e artit edhe une nuk hezitova ta që Rudin përdu me bo një ekspozit me molla, a je e gaqme edhe ti me qenë pjesë edhe ajo tha po, edhe une kom qefë shumë me kuru një ekspozit tilë, pastaj fillu ma të hullumtimet, dhe me thonë prej Zana Filës, prej Adamit e Evës, prej besimeve fetare, prej historis artit, qysh është prezentu molla në aspekt me një grua, edhe e pam që gjithmonë molla në aspekt me gruan prezentohet në mënyrë negative, ose joshse, ose mëkatare, ku prezentohet edhe në ditë të sot me të bërbardha, fëmijë të rriten me bërbardhën, edhe kështu me radhë.